Është këshilltari kryeministrit të shkarkuar Albin Kurti, që ndodhet gjithashtu Elvis, jeni në Prishtinë apo jeni në Tiranë? Ku ndodhesh aktualisht? Ku të ka zënë korona? Në Prishtinë, në Prishtinë. Në Prishtinë, atëherë shumë mirë. Faleminderit. Mirë, jam në Prishtinë. Po dëgjoj dobët. Dëgjon dobët? Okej, do përpiqemi ta rregullojmë pak zërin, ndërkohë që prezantoj po ashtu nga Prishtina Adri Nurellarin, i cili po na është gati, na dëgjon më mirë, kam përshtypjen. Adri, si na ndjek? Po, gjithçka në rregull. Dakor. Dy shqiptarë të Shqipërisë në Prishtinë që flasim për çështjet e Kosovës, më pëlqen shumë kjo gjë. Adri, po e nis me ty fillimisht nëse e rregullojmë ndërkohë zërin për Elvisin. A ka të drejtë Thaçi të nis një raund për një qeveri të hënën? Është në atributet e tij, unë mendoj edhe pajtohem me atë që tha profesora Sani më herët, faktikisht nuk ka shumë çfarë thuhet aty. Presidenti në kushtetin e Kosovës ka atributin që ose të çojë vendin direkt në zgjedhje të parakoshme, ose të rifilloj procesin e mandatimit, sikurse të ishte një legislaturë nga e para. Ajo alternativa e parë, pra të dyja në atributin e kryetarit të shtetit, të pas kryetarit të Kosovës, por alternativa e parë duket pak e vështirë, sepse është njëti presidentit cili në bashkëpunim me KQZ-n edhe në bashkëpunim me gjithë institucionet e shtetit, pranuan që të shtyheshin zgjedhjet në Podujev që ishin për të mbajtur para dy javësh. Zgjedhjet e pjesëshme lokale. Pra kushte për të bërë zgjedhje të parakoshme nuk ka. Vendi është në një krizë dhe në një rrezik, sikurse të gjithë bota tashmë me këtë pandemi globale. Kështu që gjasat janë që të rinisi procesi i mandatimit, duke nisur sikurse të kishte filluar dje qeveria. Ajo legjislatura e re. Po. Elvis Hoxha, çfarë, cili është shëndrimi i vetëvendosjes, por edhe i kryeministrit Albin Kurti pas mocionit që humbi në mosbesimit në parlament? Tani unë nuk dëgjova asgjë nga parafolësit, po as pak. Domthonë, pyetja është cili është shëndrimi i vetëvendosjes në momentin e kalimit votbesimit, të mosionit votbesimit. Nuk kanë ndryshuar asgjë tek vetëvendosja. Ne kemi të njëjtin qëndrim, qeveria është në detyrë aktualisht dhe mbi të gjitha është një situatë gjendje emergjencës shëndetësore. Koronavirusi është problemi më i madh aktual dhe pikërisht në këtë situatë ajo që ka është më rëndësishme është që të zotohet mirë procesi i shërimit, i dalimit smundjes të virusit. Dhe kam iden që Kosova është një nga vendet prezentuar shumë më mirë se tjerët në këtë betejë madje edhe se vendet e më të zhvilluara. Kjo është pjesa e parë. Pjesa e dytë është disi e dobët në fakt prezantimi i Kosovës që nuk e paraqet tamam këtë luftë ndaj koronavirusit edhe në aspektin e ndërgjegjësimit qytetar. Do thotë në patëm pra këtë mocion votbesimi të habitshëm në një kohë jashtëzakonisht unitetsh. Do thotë qeveria për shembull teknike e belge ka fituar autoritetin e qeverisë të plotë në këtë situatë, ndërkohë që një qeveri krejt legjitime, absolutisht legjitime, ndoshta qeveria më legjitime në Kosovë që ka pas një shkon dhe dobësohet nga një nga pjesëtare të koalicionit qeveritar. Kështu që po të themi, po ta marrim kështu, ne kemi një mospërputhje totale mes përfaqësimit dhe vendimmarrjes. Do të thotë më shumë se kur, pikërisht në këtë situatë duhet ishte uniti kombëtar, ajo që nuk funksionon më është lidhja ose përfaqësimi i pushtetit që jepet nga populli nga pushteti që mbrohet nga vota. Megjithatë, Elvis, jemi përpara një fakti të kryer. Po. Ka ndodhur shkarkimi i qeverisë. Çfarë do të bëj Albin Kurti? Po, çfarë do të bëj Albin Kurti të hënën? Kur ta i duhet të çojë një emër të ri te Thaçi, do marrë pjesë tek bisedimet që do të nisë presidenti. Çfarë do të bëj? Kjo është një çështje ne do ta mendojmë natyrisht. Por kjo nuk ka as kjo ngut. Unë do ju them. Shikoni, nuk është qeverisja e vendosjes që vjen ngutit. Merren për masat e problemeve. Nuk thash sot, ju them të drejtën, nuk e ka atë fuqi përfaqësimi. Do të thashi mund të srasi, president mund të srasi sa do të, domethënë, por
Nuk është, ne nuk jemi qendër Pavlovit që na jemi torës biologjike. Jo, tani është një herë menaxhimi i smundjes. Jo, dakord, po ka një kushtetut Kosova, se ju thatë jeni qeveria vetëvendosjes, jeni qeveria e Kosovës. Ka një kushtetut. Ka disa afate. Do t'i respektoni ato? Do t'i respektuar kushtetuta. Pikërisht, besoj zoti Hasani u përgjigj se unë dëgjova fare, po u përgjigj në lidhje me këtë. Sot, do më thëmë, dje dhe sot, presidenti ka lëshuar disa njoftimet vegjel, do të rrasin konsultim partit për të krijuar një qeveri unitet. Kjo është, do dhe, e para kjo nuk është kushtetuese, dhe mua më erdhi mirë që ambasadori amerikan më prej në këtë. Kanë disa lloj deklaratash të cilat kërkojnë pikërisht të respektohet kushtetuta. Në qoftë se respektohet kushtetuta, mandatari i kërkon vetëvendosjes. Dakor. Do shkoj vetëvendosja. Do tentoj vetëvendosja të formoj një qeveri të re? Po natyrisht. Natyrisht do. Po nuk ka ardhur asnjë rrethirje. Me kë? Një rrethirje. Me kë do ta formoj qeverinë e re? Sepse me LDK-n besoj që nuk ka më hapësirë apo mund ta bëjë me LDK-n? Ah, nuk e di. Nuk e di. Shikoni, ministrët nuk janë të rrequr nga qeveria, unë nuk e di deri kur do të rriqen ose do të rriqen, do të rriqen personalisht, këtë nuk mund t'ja u them. Por, do të thënë, nuk kjo qeverinë detyrë, kjo më intereson mua tani. Është një qeveri e cila mban detyrat në lidhje me koronavirusin. Nuk besoj se do të vendoset këtu zgjedhje të reja duhen bërë, por këto zgjedhje të reja duhen bërë një situatë normale. Tani për tani është një qeveri detyrë e cilës i thritet, do të jep mund të jep do të jepet sipas kushtetutës mundësia që propozoi mandatarin tim. Kaq. Kjo është situata. Do të unë nuk e di pse fokusohemi shumë në një lloj problemi që ku na hedh presidenti her pas here. Për pesa kohësh ishte gjendja e rrezikshme. Tani është një ngutit tjetër. Nuk e kuptoj këtë. E kuptova qendrimin. Ne flasim pak. Ke një koment për këtë, pra vetëvendosje do shkoj të respektoj kushtetutën dhe ka të drejtën të jetë sërish mandatari për të formuar një qeveri të re dhe do ta respektoj këtë. Pra do provoj të krijoj një qeveri. Nuk shoh pse mos ndodhi kështu. Kështu e përcakton kushtetuta. E kemi një precedent faktikisht për ta konfirmuar të fakt, kur zoti Haradina i dha dorëheqjen, dhe u quajtë qeveria e dorëhequr, presidenti i ofroi liderit të partisë fituese, liderit të koalicionit fitues faktikisht, zotit Veseli, ofertën për të formuar për të gjetur dhe për të propozuar një mandatar të ri për të formuar një qeveri të re brenda legjislaturës ekzistuese. Pra e kemi një precedent ku partisë fituese ju i dha autoriteti për të marrë, po themi, të drejtën mandatin, pra për të formuar një qeveri të re. Zoti Veseli, pavarësisht se ka pasur mundësi me PSD-n, sepse pa ka shumë numrat ishin të njëjtë PSD AK për të formuar një mazhorancë të re, vendosi që të shkojmë direkt në zgjedhje të parakoshme për të ruajtur frymën e legitimitetit përderisa PDK-ja së kohë garoi me kandidat specifik për kryeministër. Kështu që nuk shikoj arsye pse tani është e mundshme, nuk është thënë me LDK-n, për çka këtë sinqer, duhet i tregojmë tërë numrat. Me PDK nuk ka se si ta bëj, se PDK është përcaktuar që në fillim, që në 6 tetor, që do qëndrojnë në opozitë, nuk hynë një qeveri, po që se nuk i fiton zgjedhjet dhe nuk dele para. Dhe për këtë gjë nuk ka asnjë pikë pyetje, pavarësisht insinuatave, pretendimeve ose thirrjeve për komplot, PDK e ka shprehur edhe sot në konferencë shtypi, po edhe në disa raste me përfaqësues të saj, që do qëndrojnë në opozitë për të respektuar verdiktin e popullit. E kuptova. Atëherë Elvis, me kë mund ta bëni qeverinë nëse përjashtohet LDK-ja dhe PDK-ja? Mund të bëhet një qeveri, për nëse është matematik, po themi edhe numra, nëse edhe zhvihet re që ka një hapësirë tjetër, pra kjo është këtë hipotetike dhe nuk po flas se kam ndonjë informacion, por janë 29 deputet të lëvizjes vetëvendose, janë 13 të AK-s, janë me sa duket, janë vota rebele, 3 vota rebele janë LDK, janë 5 vota të AK-s, të nismës, 2 janë të AKR-s, kështu që ka hapësirë aty, do më thënë, me thënë, edhe vetëvendosja mund të bëj direkte koalicionin edhe vetëm me AK-n, duke shtuar pastaj 20 deputetët e pakicave, në që se i binden të gjitha ato që të marrin pjesë.
Por e ka të vështirë kuptohet, sepse kjo është kjo qeveri e rëzuar me 82 vota. Pra nuk është me rëzuar me një shumë të tjerë. Qeveri të tillë me këtë kompozim që përmendi Adri si alternativa që janë të mundshme? Po, Adri u përgjigj për këtë, domethënë dhe okay, ja, do ta shohim, do ta marrim parasysh dhe këtë lloj alternative. Domethënë si që është vërtet mua më habit inaktualiteti i zgjidhjes problemeve. Zot ne kemi 82 deputet, kështë vërtet që kanë votuar një mocion vot besimi në momentin e një krize shëndetësore. Kjo është absurde për mua. Ju po pyesni si do të zgjidhet, unë them po, do të bëjmë gjithë përpjekjet që të ndërtohet përsëri një koalicion qeveritar, domethënë propozohet një premisë në koalicion qeveritar. Kaq po, domethënë, si se është bërë një pyetje, si do menaxhohet gjendja shëndetësore dhe si mund të ruajmë pikërisht një gjendje ekzekutivi. Kjo është më e rëndësishme. Ne kjo më shqetëson, sepse ne nuk futemi kurrë në problemet e një ekzekutivi që operon në qytet, po e kemi gjithmonë një ekzekutiv që operon në pushtet. Dhe për sa kohë që nuk i drejtojmë këtë lloj pyetje, ne do të jemi gjithmonë në një lloj mos raportimi absolut mes vendimarrjes së pushtetit nga një anë dhe nga ana tjetër mes përfaqësimit. Pra, Elvis, më leo të pyes pak si e keni lexuar jetën e njerëzve? Po, si e keni lexuar ju në vetëvendosje? Si e lexuat reagimin e mbrëmshëm të Grenell, Palmer edhe të ambasadorit Kosnet? Sidomos kur tha që nuk ka një marrëveshje për shkëmbim territoresh, gjë që ju e keni aluduar si të mirëqen. Po, mua më pëlqen mbi të gjitha që Departamenti i Shtetit u vendos të japë një pronësim të tillë. Pse? Sepse nuk vjen ne kur fajtorë amerikanët. Lëre çfarë qarkullon nëpër mediat, portalet e regjimit. Jo. Amerikanët, Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë pragmatistë. BE-ja janë racionalistë. Do njoh mirë këto pjesë teorisë. Se si janë ndërtuar, si janë kulturuar, si janë ndërtuar kulturat politike dhe vendimarrjet e këtyre dy institucioneve, dy bllokeve, do të them. Dhe nuk na shqetëson ne pragmatizmi amerikan, sepse pragmatizmi i Shteteve Bashkuara të Amerikës na ka mbështetur në luftën e 99-s kur racionalizmi kontinental ishte i lëkundshëm. Pse se diskutonte shumë. Do të thotë, ne jemi pro pragmatizmi amerikan. Por ma duhet të ekzistojmë ne të përfaqësuar. Do të thotë, pragmatizmi amerikan të operojmë me përfaqësimin shqiptar. Ajo që kemi frikë ne është se pragmatizmi amerikan e vlerëson shumë kur shet dy president që janë dakord në diçka dhe do të shumë mirë derisa janë president në rregull dhe ka shumë të drejtë. Por ajo që atërëm është se nuk dolën këto shkëmbim teritorësh e korrigjim kufish, to kanë dy vjetë që qarkullojnë, ne nuk mund bëjmë si kur se ekzistojnë. Dhe aq më tepër të flasësh pikërisht pra në këtë gjendje koronavirusit. Të flasësh edhe kur e dëmton statusin e qeverisë bërjes në Kosovë. Të flasësh për këtë temë, kjo është e frikshme dhe ne duhet të marrim përsipër të ndalim. Është shumë e rëndësishme. Elvis, me qenë se jam këtu, se duhet pyes dhe pak Adrin. Gjithashtu thuaj në deklaratën e ambasadorëve dhe të dërguarve për dialogun në Prishtinë, Beograd, që do të njohin çdo qeveri që del nga një proces kushtetues. A i hap kjo derë një qeveri e të mundshme gjithë përfshirë se që thotë të thaci? Edhe njërë, më falë se fundin e pytjes nuk e... A i hap derën një qëndrimi t'il, një qeverie që mund t'a inicioj presidenti Thaçi me diskutimet me partit politike që ka thënë nga e hëna? Ska kuptim, si shumë përputhje me kushtetutë. Pra ndaj dhe sot ambasadori me presidentin, ishin shumë dhe akord të gjithë shka të bërë në formë kushtetuse. Ka vetëm dy kufizim, është kushtetuta një dhe interpretimi i gjykatës kushtetuse për në 95, ka që është gjithë zona ku lëvizit. Nuk ka shpikje, s'ka pse del presidenti dhe shpik, hajde po mbëj një tani po mbledh, ta njërës po mbledh sa kryetar partish, e po konsultohet. Për çfarë do konsultohet? Do shpikje në një tjetër për kushtetutën? Po, Adri? Për çfarë? Si e lexove deklaratën e ambasadorëve të Shtetit Bashkuar të Amerikës, veçanërisht për shkëmbimin e territoreve që nuk ekziston, s'ka një marrëveshje?
Së pari njerë ishte i përgjënjeshtrim drejt për drejti deklaratave shumë të ashpra, të ripërsëritura shumë herë nga kryeministri Kurti në ikje gjatë seancës, ku aludoi disa herë për një komplot amerikan, duke përmendur me një përkëmje madje zyrtarin e të dërguarin, por që tani është drejtues i inteligjencës edhe institucioneve kryesore të sigurisë në Amerikë, zotin Grenell. Dhe aludoi, madje edhe me përçmim të tipit shtëpie kuqe, shtëpie e verë për shtëpinë e bardhë, që nuk i takojnë, edhe janë të pahishme për një kryeminist, por gjithsesi për te anën stilistike, zoti Kurti aludoi hera herës se ekziston një marrëveshje me bekimin e amerikanëve, dhe se ai i bëri pish dhe e shmangu dialogun, pikërisht se zonte të ballafaqoje dhe të kishte një marrëveshje tashmë të gatshme që do t'i imponojë nga Amerika. Kjo është pak a shumë përpjekja e zotit Kurti për të eksternalizuar përgjegjësinë personale që ai ka në shtatrimin e kësaj qeverie, duke goditur partnerin bashkëqeverisës, dhe përpoqë të nxjiste një ide sikur kishte një komplot kundër tij, dhe kjo është arsye pse duhet ky përgjegjështrim më një herë. Pra është nuk vetë fjalë që erdhi një deklaratë rastësore, që erdhi pikërisht pas kësaj seance. Për të lënë me kuptu që është e Bashkëamerikës nuk janë pjesë të një komploti anti-kosovar për të coptuar Kosovën, për të cenuar integritetin territorial, për të shkëmbyer territoret. Kjo është përgjegjësimi i parë. Përgjegjësimi i dytë, është prapë në aludimeve që kanë qenë që cilën edhe shpërndahen në Kosovë, sikurse Amerika flet me dy zëra. Pra ka një zë që është Departamenti i Shtetit dhe themi ana institucionale, dhe një zë që është shtëpia e bardhë, që është asesore politike dhe është Trumpi. Fakti që deklarata ishte e përbashkët, pra ishte qofti tërkuari për Balkanin Perëndimor i sekretarit të shtetit Pompeu, që është nga administrata nga burokracia, Matthew Palmer, që ka i kohë gjatë aty, dhe që hamendëson se përfaqëson vazhdimësinë shtetërore. Dhe qoftë nga Grenelli, i tërkuari, i posaçëm personal, të Trump, tregon që shtetë bashkëamerikës janë të unifikuara pësar përket qëndrimit në Kosovës. Së tretjë në shikoj të si në lajmë të mirë, sepse tregon që shtetë bashkëamerikës vazhdo të kemë fokusin dhe përmendin e shtuar në Kosovës, dhe në i farë mënyre janë aty edhe për të heqë zdo loj spekulimi, ose manipulimi, ose shtrembërimi të së vërtetës. Përsa i përket kësaj gjeje, faktë kështë mund të temë se Partia Demokratike e Kosovës, se vetëm parti në Kosovë, cila e ka një propozim të qartë, ka një deklaratë të qartë vizionit për dialogun, ku ka vendosur dhe vjet e kuqe që janë mos cënimi i integritetit territorial, sovranitetit dhe mos vënia në pikëpyetje e pavarësisë Kosovës, pra në mënyrë pakthyeshme, dhe për të arsye, një përfaqësues i Partisë Demokratike të Kosovës sot ka dalë në konferencë e ka përshëndetur këtë deklaratë, sepse shkon në puthje edhe me qëndrimet prej majit të 2018-ës të qarta të Partisë Demokratike të Kosovës. Dakord. Elvis, ke një përgjigje për këtë pjesë që ishte një lloj përgënjeshtrimi i përthaçen? Po. Jo. Me për ndjes për Kurtin. Pak për këtë tek kryeministri sot e përshëndeti pikërisht këtë deklaratë, kjo deklaratë andaj ka dalë që të në i farënjë të tregojë të vërtetën, që në fundit të gjitha manovrat i qëndrojnë, para praktisht pikërisht sepse janë dy presidentë të gatshëm të kërmosin di shka, dhe në tashë, nuk ka faj fare Shtetet e Bashkuara të Amerikës në të proces. Ata thonë, duhet të gjejmë një harmonizim, duhet të gjejmë zgjidhje. Hajde tani, a keni propozime? Madje këto kanë ekzistuar të shkruar, janë të shkruar, të gjejmë zgjidhje krijimtare të problemit, të japim një zgjidhje, të gjejmë të provojmë forca krijimtare të zgjidhjes problemit tonë. Ka këtë formula, ne kemi arritur deri te formula, këto janë formula të shkruara, të analizuara, të nxjerra nëpër studime, deri te zbatimet etnike paqësore. Këto gjatë dy vjetëve kanë qarkulluar. Dhe kanë marrë për masa të tilla që një njeri i cili jeton sot në Kosovë dhe është kosovar, duhet të jetë patjetër interesuar për fatet e veta. Nuk mund të themi, ta nxjerrim problem krejt nga është Kosova, sa thua këtu se këtu jetojnë njerëz të cilët duan të fare si çdo ndodhi me ta. Dhe këtu i ka humbur presidenti thasi, sepse nuk përfaqëson më del dhe i zgjidh problem duke ndërtuar 10 ditë në Amerikë, dhe s'është era parë.
kjo gjatë 2 vjetë ka ndodhur shumë, kështu që s'mund të bëjmë sikur ekziston ndonjë politikë e qartë, as e PD-s, as e presidentit. Jo. E dyta, nuk u akuzua kur Amerika për komplot. Shtetet Bashkuara s'ka akuzuar kur për komplot nga ana kryeministit. Do ta themi qartë. Jo, është thënë, mund të më presi një marrëveshje e shkruar, pse se kjo marrëveshje e shkruar është bërë në prezencë të dy presidentëve. E teta, ekziston një rezolutë dhe është në përputhje me pushtetutën që politikën e jashtë në e parashikon kryeministri në përputhje me në konsult me presidentin. Një, kjo është rëndësishme. Dhe marrëveshjet i nënshkruan qeveria. Mm-hmm. Nuk mund të shkojë kryeministri kur janë bërë hartime, marrëveshje gjë. E ka dhe një pikë të katërt që është çështja e vërtetë e projektimit të një politike të jashtë. Asnjëherë nuk parojmë me marrëveshje. Në me dialog. Jo, bëhet gjithë një shtrim i kushteve dialogut. Bëhet një dialog dhe pastaj arrihet një marrëveshje. Këto janë proceset e ngushtme. Një pragmatist ka shumë qejf që të zgjidhë gjërat. Kjo është në empirizëm, në kulturën e liberalizmit. Dialogu është bërë ka vite që vazhdon, e ndërmjetësuan në Bruksel, me vite, e morën në dorë të Bashkuarit Amerikë. Dialogu është bërë thjesht, ju nuk keni qenë në pushtet në atë kohë, po dialogu është bërë. Edhe një, të ndaj. Ai dialog është potencuar që është politik. Ne atëre për kundra zi këtë thënë, nuk ka dialog teknik që mos jetë politik në rastin e Serbi-Kosovë. Këtë kemi thënë, jo, këtë ka thëmë, si gjerisht, nuk është se kemi qënë në Kosovë, kemi qënë në këto troje, i jemi krejtë të përgjeshëm, e din fare mirë se si ndërtua e dialog, si u ftua nga dialog, do të gjithmonë edhe shtetet e bashkuarët e të Amerikës, edhe bashkimi evropian, duan të kenë një zgjidhje në dorë, ata duan të kenë bashkëfolës, duan të kenë njerëz me cilët në rusjerë, kjo nuk diskutohet. Këtu është dallimi i madh. Çfarë do japim mesin e kësaj? Një njeri që përfaqëson maksimalisht, apo okay. Një njeri që përfaqëson minimalisht. Këtu fillojnë dëmet. Dhe tani që ne po artikulonim një qeverisi me një bazë të gjerë të përfaqësimit, pikërisht vjen dhe dëmtohet për herët për çfarë? Për tarifën. Në kohën e koronavirusit. E në fakt, nuk okay. Është tarifa, kuptohet, ëh? Okej, okay, faleminderit Elvis Hoxha. Po, përfundohet lutem. Do të marrim, pak më gjerë, lutem, mos i kalon ajo komploti, jo stë komploti okay. Jo. Pra nuk keni dyshime se ka komplot amerikan kundër Albin Kurtit. Po se tham se ka thënë kur Albini fjalë komplot. Dakor. Edhe një, edhe një, edhe një. Jo, edhe një. Komplot jo. Tha marrveshja më pret e gatshme. Unë tha nuk shkoj në një vend, madje ishim dy. Themi dy forma, dy modalitete pune. Unë nuk shkoj në një vend ta kur flas me tjetrin, ajo është tim bryna bidu për çfarë do diskutojmë. Një. E dyta, të shkoj aty, thjesht të shoqëroj dy njerëz që kanë bërë gjë gati, ta s'ka kuptim. Dakor. Faleminderit Elvis Hoxha, kryetari kryeministrit Kurti. Adrit, faleminderit shumë për ndërhyrjen dhe komunikimin me Euronews Albania nga Prishtina.